Çmimet e mallrave në tregje ndërkombëtare po bie, ndërkohë e kundërta po ndodh në Shqipëri. Instat raporton se kostot e prodhimit në tremurën e parë të këtij viti janë rritur me 2.8%, pasi është shtrëngtuar energjia elektrike, furnizimi me ujë dhe industria përpunuese, ku përfshihen edhe produktet ushqimore. Vetëm në 4 muaj të parë të këtij viti, vendi ka blerë nga jashtë ushqime dhe pije me vlerë 47.3 milion lek, ndërkohë që ka shitur vetëm 17.2 miliard lek ushqime, pije e duhan. Për bizneset, kriza e çmimeve duket se po kalon e ndihmuar kjo nga forcimi i ndjeshëm i monedhës sonë kombëtare. Të dhënat e Instat tregojnë se fillimi i vitit ka shënuar rikthimin e indeksit të çmimeve të importit në nivelet më të ulta në 2 vite, ndërsa edhe kostot e prodhimit të vendas po shfaqin shenja të forta nga ndalësimi. Ofruar shifrave për tremujorin e parë të vitit, regjistrohet një rënje produkteve të importuar me 1.9% krahasuar me të njëjtë produkte një vit më parë. Të dhënat tregojnë se rritja e kostove nga importi po stabilizohen për shkak të zhvlerësimit të euros. Sektorët që kontribuan në rënjën e këtyre çmimeve rezultojnë industria përpunuese, energjia, industria nxjerrëse e furnizimit me ujë. Në krah të kundërt, ka vijuar indeksi i çmimeve të prodhimit në vend, i cili në raport me vitin e kaluar ka shënuar një rritje me 2.8%. Shtimi i kostove për fuqi punëtore po vijon të ushtrojë presion mbi inflacionin, teksa referuar i stat, sektori i energjisë dhe industrisë rezultojnë kontributorët kryesorë.